Banka Qendrore Europiane ka gati një plan për të bler aksione dhe bonde në mënyrë që të rrisë inflacionin në Eurozonë dhe të stimulojë ekonominë. Presidenti Mario Draghi deklaron se do të ketë një plan masash, ku do të alokohet një fond prej 50 miliard euro në muaj, deri në 2016-ën, që në total i bie rreth 1.100 miliard euro. Një mision disi i vështirë, pasi vende si Gjermania mund të kundështojë këtë plan, pasi këto fonde do ndihmojnë vende të cilat kanë një borxh publik mjaft të lartë, siç është Italia dhe Greqia. Planet e drogës në Meksik përdorin dronet e telekomanduara për të transferuar drogën për te murit i cili ndan Meksikën nga Amerika. Policia e Tijuanit ka gjetur një dron të rrëzuar pranë kufirindarës i cili kishte të kërkuar rreth 3 kg lëndë narkotike. Kartelet e drogës gjenë shumë mënyra për të kaluar drogën në kufi, duke nisur nga tunelet nëntoksore e deri te dronet. Të paktën 13 persona kanë humbur jetën dhe me 10 të tjerë u plagosën në një sulm në Donetsk, që është dhe baza e separatistëve pro-rus. Sipas dëshmitarëve okular, stacioni u sulmuar nga 5 persona të armatosur me mortaja, të cilët në kohën kur përkalonte autobusi kanë qelluar mbi të. Ndërkohë Kievi dhe Rusia kanë rënë dakord që të dy palët të tërheqin armatimet e rënda nga kjo zonë.